erën në Kosovë për dhunohen 2 të mitura brenda një dite. Këtë të ënë, në raportin 24 orësh të policisë Kosovës, janë evidentuar 2 raste të përdhunimit të miturave. Në Prishtinë dyshohet se një mitur është dhunuar nga 5 persona. Policia Kosovës thot se po kryen hetime. Policia Kosovës në bashkëpunim me prokurorin kompetente është duke bërë hetime intensive. Me vendim të prokurorit, viktima femër kosovare është dërguar për ekzaminim mjekësor. Nga raportimet e deri tanishme mësohet se të dyshuarit ende nuk janë identifikuar. Rasti tjetër është shënuar në qytetin e Pejës. Dyshohet se një 9-vjeçare është përdhunuar nga një 26-vjeçar. Dyshohet se është kryer vepra penale dhunimit ndaj një të miture, me çrast personi dyshuar është arrestuar dhe prokurori rastit brenda fatit ligjor ka bërë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit. Viktimës i është dhënë mbrojtja e nevojshme, përfshirë mbrojtësinë e viktimave, psikologun, prokurorin e shtetit dhe zyrtarin policor. Gjithashtu viktima do të dërgohet për ekzaminim mjekësor. Lidhur me këtë çështje kemi mbledhur prova që janë duke u analizuar dhe do të shërbejnë në procedurë penale, ka thënë zëdhënësi i prokurorisë së Pejës, Shkodra Nikçi. Lidhur me rastet e përdhunimit ka reaguar dhe rjeti grupit të grave në Kosovë që kërkojnë hetimet më tejshëm nga ana e institucioneve. Nuk duhet lejojmë asesi që dhuna të normalizohet, prandaj kërkojmë edhe njëherë me ngulm nga institucionet përgjegjëse të jetojnë rastet me prioritet dhe me seriozitetin më të lartë, ndërsa përgjegjësit të marrin dënimet e merituara.